Durrësi është kthyer në një dëshmi të dhimbshme, asaj që ka qenë dikur një bregdet i bukur me rër dhe pisha, sot i pushtuar nga ndërtesa shumë katëshe, ngjitur me njëra tjetrën ku të gjithë duan të shesin. Njoftimet për shitje apartamentesh në bregdetin e Durrësit dhe golemit janë të pafundme, si në vijën e parë pranë detit ashtu edhe në anën tjetër të rrugës, teksa çmimet kanë shënuar një të ndjeshme në krahasim me 10 vjet më parë, kur u bë në modë të kishe një shtëpi të dytë në bregdet. Investimet në Shqipëri janë të prirur thjesht nga opsionet dhe ndjenjat e individuale që çdo investitori dhe jo të orientuar ose detyruar nga politika zhvilluese shtetërore. Sektori i ndërtimit është më i dukshëm, është parë si një mundësi në një moment caktuar për të investuar paratë e investitorëve dhe për të zhvilluar ato në një kohë shumë shpejt, sepse sapo fillon të ndërtohej një papi gropa e për të ndërtuar për të erdhur themelët, shitej gjithë pallati. Dhe përgjithësi gjithë ato cilët investitorët cilët nuk janë larg pamës, menduan që pjesa më e mirë ishte të investonin në Durrës, Golemi u bë shembulli më tipik i kësaj. Ndërtimet janë bërë shpeshherë pa standarde ose me standarde mjaft ulta, ku jo vetëm nuk është ndërtuar në mënyrë sostenibël për mjedisin, por nuk janë vendosur as standardet minimale. Për shumë në zonën e Golemit në Durrës, shumica pallateve janë me gropa septike, ndonëse janë pallate 12 kaqe. Dhe nuk kemi as ato që janë shërbimet më minimale, si që është kanalizimet e ujrave të zeza. Ekspertët shpjegojnë se në gjithë këto vite ka munguar roli orientues i shtetit për investimet private, me qëllim zhvillimin e qëndrueshëm të zonave dhe rritjen e vlerës së aseteve, dhe mbi të gjitha për të shmangur atë me të cilën përballemi sot në Durrës dhe Golem, zhvlerësimin e bregdetit. Qeveria në përgjithësi zhvillon politikat dhe orienton tregun drejt këtyre politikave. Ajo zona e Durrësit sot nuk vlen më për zonë pushimesh, mund të shndrohet shumë mirë në një mini qytet tipik shqiptar bregdetar, pa duke ja humbur pra vlerën e një zone turistike pushimi. Kërkohet një model dhe duhet një model orientues ekonomik. Ktu duhet futet edhe shteti, jo për të vendosur cila zonë do zhvillohet dhe cila jo. Kjo është private që me kërkesën dhe ofertën e vetë vendos, por për të vendosur rregullat dhe bazat mbi të cilat zona duhet të zhvilluhet. Ndërtimet pa cilësi, por edhe rënja e kërkesës ka bërë që çmimet e shitjes apartamenteve në zonën e Durrësit dhe Kolemit të zbresin në pak vite me 30-40%. Por sërish ato nuk blihen dhe pronarët e tyre prej vitesh tashmë nxjerrin njoftimet, shitet, okazion.